pasurohen. Ajo duhet zhvillohet edhe për është e djathta. Dhe kjo është partia e djathtë, nuk është partia eksperimentimeve grupeve të ndryshme. Aty është problemi më i madh. E dyta, ende nuk ka përfunduar kauza që e kemi në vitet vetë 90-ta. Ende jemi shtetformimi i Kosovës është bileta është një situatë shumë më fragil është sa ka qenë përpara, pikërisht në fajet e kësaj politike e cila nuk ka qenë gjendje që ta ruaj kursin e shtetërtimit dhe në njëjtën kohë interesat personale e shtetin ta kthej në çiftlik të vetën që shka ndodhe këtu. Pra në kujtoj se LDK-a duhet të kthehet kursit mirë fjetë LDK-s, aty në 4 pikave që në njoftën e rëndimi e tjera. Ne kemi shtetin laik, shteti laik sot është më shumë të rrezikohet prej grupeve politike tjera cilat laicizmin nuk e në gjenit të amprojnë, por hynë edhe në konsulacione me religione me tjera. Kjo është ai problemi që LDK-a para duhet thot, ne jemi shtet laik, e kemi përkasin për ndimore, edhe ajo që është tjetër, për shumë që unë jam i akon po për të modhe shumë, LDK-a ka hubë demokrasinë e mëndshme. LDK-a për shumë ka leju që kryetari zgjedhet me aklamacion, a është gabimi maj madhë. Nuk është dashtë lejohet ajo fare. A s'ka ndodhur edhe në kohën e prezident Rugova? Nuk ka ndodhur, vazhdimisht, vetëm në ato të parin, kërë kemi pasë rrethana, tjerat ka pasë vazhdimisht kundër kandidat. Por, nuk guzon, për shembull, një kryetar LDK-s, një parti cila ka një tradit për demokrasit mëshme, e ka rënu aty, por ka rënu edhe një anë tjetër. Tash, për shembull, kryesin e cakton kryetari i partis. Edhe ajo është një humbje e demokrasisë mërshme. Ajo krenë përshtypjen e një liderizmit apo një despotizmit politik. Tash kur shikohen këto zhvillime, unë mund të them se LDK-a është barazu me PDK në MAK-en, ato e në parti despotike. Tash e kemi atë model o të ka kryu si i til edhe në LDK-a. Pra në LDK-a edhe forma për shumë si po i shohë disa grupe politike si falenderohen, kryetarit edhe një monizim i ri po hetohet në këto sjellje, ajo nuk duhet të ndodhë LDK-s. LDK-a është partia intelektualve, është partia djathtë, është partia vlerave tradicionale, vlera qëndrueshme, e jo që kujt i vjen, nesër mund të thotë dikush rruga djathta, rruga Sokaqeve t'i vjen, kanë fillu me bo këte. Ke lexuar, e t'ka rëndor kjoj programi, platforma rruga e LDK-s? E kom pa, e nuk ka, është një pragmatizm, por nuk ka absolutisht kur gjo që të të mund të elektoratin të interesoj. Dhe unë mënoj se tash për shamull, për zjedhet e ashme, që do të ndodhin, si do tjetë qëndrimi LDK-s, për shamull. Unë mënoj se ajo vetë vendosja do tjetë pra partia ma fuqishme, se ka një inercion tjera, por asa i vy një partner, pa tjetër. Dhe kujtoj se një partner që do tjetë, ka shiktu në dy partive tjera, LDK-a ka një elektorat, ka një besim spaku, që do tjetë partia dytë. Por, a mund tjeta e partit drejtuse me një program cili është jashtë koncertet dhe kornizave të LDK-s, asaj të mirë filtes, jo. Aja mund tjetë vetëm një patëric e një vedhëndose si ka qenë për vitet tonë patëric e PDK-s. Edhe në këtë leadershipin e ri, udhësinë e re të LDK-s, ju shihni rrezik që ajo prapë të vazhdoj të jetë, si që po quni, patërice në partijet tjetë? Unë mënoj se spaku, se si o sjellë, një leadership i ri, cili pranon me aklamacion, edhe pranon që të rënohet demokracia mëndshme, për mua shumë zbesus. Edhe nuk di qëfar mund tjenë ata lider tri, leadership tri, që pranojnë dishka tilë. Ajo për mua është një ugur i ligë, i cili paralemërën se edhe LDK-a po i përngjanë, po i afrohet në despotizën PDK-s dhe AK-s. Si vlerësoni figurën e...